Them drejtën gjatë karrierës time politike, domethënë s'kam parë asnjëherë kaq krah të njohura në fushën e tyre, si politik, si në supermarketin, gazetari, biletë të bukura. Kështu që unë do ju drejtohem pa emra, të nderuara zonja dhe zonjusha të ftuara. Pjesëmarrja në këtë takim është nder dhe privilegj për mua, e vendet e tilla janë domosdoshme në gjallërimin e debatit konstruktiv mbi rolin e gruas në familjen, në ekonominë dhe në politikën shqiptare. Të nderuar pjesëmarrës, duke qenë se jemi në një aktivitet organizuar nga Partia Agrare Medalistë, duhet të ndajmë me ju shqetësimin tonë të përbashkët si kryetar i kësaj partie dhe si deputet i Kuvendit të Shqipërisë. Mbrëmjen e djeshme, u njohëm me një problem shumë shqetësues. Një portal italian denoncon një trafik paligjshëm të mbetjeve urbane dhe industriale që kishin për destinacion Maqedoninë. Por që sipas artikullit, gjithmonë sipas artikullit, janë ngroposur në Shqipëri. Sot duhet të bëj thirrje organeve kompetente, në veçanti prokurorisë përgjithshme dhe detyrisë përgjithshme të doganave, të sqarojnë qytetarët shqiptarë mbi vërtetësinë e dyshimeve të ngritura nga media e shtetit fqinj. Më shumë se sa vetëm mbi ekzistencën e një hetimi, qytetarët meritojnë transparencën maksimale mbi këtë kronik të tmeshme. Nëse me rezistencën e tyre i thanë jo ligjit mbi importin e mbetjeve, do të qartësohen mbi faktin që mbetet që nxorën nga derat mos ju futen nga dritarja. Duhet kujtoj këtu se gazetari i njohur italian Roberto Saviano është i pari që paralajmëroi shqiptarët që të kenë kujdes nga mbetjet me prejardhje nga Italia. Gazetari i shpallur armik publik i mafias ka deklaruar: "Këshilla që do t'i japja publikut shqiptar është kujdes. Çdo minier që do t'ju shndërrohet në një vend shkarkim bedurinash. Çdo fabrikë e braktisur do t'ju shndërrohet në një magazin plerash." Italia po she, dhe jo vetëm Italia mafioze, në hapsirën shqiptare një biznes për mbeturinat. Sa më shumë dëshirë ka për këtë biznes nga ana shqiptarëve, aq më eksponencial është rreziku gjeografik, biologjik, natyror për Shqipërinë. Kështu që ky operacion, nëse nuk kontrollohet, pas 5 vjetësh ne do të takohemi përsëri dhe do të themi se si vallë periferitë e qyteteve shqiptare, fshatrat shqiptare janë plot me mbeturina toksike, mbeturina italiane, mbeturina ballkanike, pra duhet të bëni shumë kujdes. Si kryetari i Partisë Agrare Metaliste, kam si prioritet zbardhjen e kësaj situate. Dam ka mashtrim e vendosur mbi këtë çështje, nuk zbet shqetësimin e qytetarëve dhe kërkesën e tyre për sqarime të mëtejshme. Personalisht do të isha shumë i lumtur nëse një lajm i tillë të jetë i rrënë, por kjo mbetet për të vërtetuar. Për sa i takon temës për cilën organizohet ky aktivitet, vërej me kënaqësi që vitet e fundit janë bërë shumë përmirësime me kohën e shkuar dhe pjesëmarrja e gruas në politikë, në qeverisje, në vendimarrje është gjithnjë e më prezente. Janë gra që karrierën e kanë frumësuar falë investimit të tyre profesional, akademik, intelektual, duke qenë për ditën më shumë një domosdoshmëri në zhvillimin e vendit dhe mbarë shoqërisë. Por gjithsesi, në këtë drejtim mbetet akoma shumë për të bërë. Ne, Partia Agrare Medaliste, jemi kudo në mbarë Shqipërinë, në zonat ku gruaja ka më shumë vështirësi, dhe ajo është pjesë shumë e rëndësishme e programit tonë. Bujqësia, blegtoria, mjedisi, turizmi janë pjesë e rëndësishme e ekonomisë, ku gruaja vjen në një qasje ndryshe, si operatore në ekonomi, duke qenë krijuese, sipërmarrëse dhe pendhënëse. Me kontributin e tyre do të kemi më pak varfëri, më shumë edukim. Ne shohim veten të barabartë me njëritetin dhe kjo nuk është vetëm fjalë. Barazia gjinore është një realitet që ka ndryshuar për mirë politikën tonë. Dhe lidhja e gruas agrare ambientaliste tani është një forcë me një dimension të ri. Përpara kemi zgjedhjet 18 qershorit. Ne do të garojmë dhe fitojmë së bashku. Do të përballemi me alternativën tonë, e cila është ofertë fituese. Do të jemi familja më mirë politike e cila nuk harron premtimet e mbajtura, nuk harron fjalën e dhënë. Hallet e gjithë secilit prej nesh, kudo qofshin ato, anë mban vendit. Pjesëmarrja aktive e gruas është një krenari për subjektin tonë. Ne kemi vendosur që në disa qarqe, si në Lezhë, Dibër e tjerë,
Të kemi në krye të listave të kandidatëve për deputet zonjusha si Mariana Ndoj, Ariana Zërë e tjerë. Të nderuara zonjë dhe zonjusha, sfida juaj për barazi dhe sfida për një shoqëri më të mirë, më demokratike, më europiane, është një sfidë e kohës dhe kërkesë e kohës. Partia Agrare Ambientaliste është shtëpia jone për bashkët, është shpresa konkrete për një nesër ndryshe, një të ardhme më të mirë, sepse Shqipëria ka nevojë për ju, zëri juaj duhet dhe do të dëgjohet. Faleminderit.